Shikues të nderuar, ju përshëndesmi kudo që jeni dhe kudo që na ndiqni me televizionin Dasma, gjithherët me emisionin Vlerat e Folklorit. Kësaj radhe për me realizu këtë emision jemi pikërisht në Hajvali. Hajvali me plot njerëz të kulturës të artit, po pse jo edhe adhëtar. Jemi pikërisht në odën e Femi Pacollit, me grupin e vet dhe me njerëz dashamirë të tij që kanë ardhur sonte për me begatu këtë emision. Femi mirë se të gjatëm në odën e ju. Mirë se keni ardhur. Faleminderit. Çish po shkojnë punë, konga, sapi, çish po shkon? Po mirë, lemna jemi grup, qysh se mati, po mundohemi me zakonisht me rujt vlerat e traditat e folklorit, edhe kështu që po mundohemi me vazhduhe. Juve faleminderit që keni gjithë kohë, faleminderit televizionit Dasma. I vetmi televizion mu po mdo këtë i vetmi televizion në Kosovë që është ka hajman me zor gjallë. Folklorin, traditat shqiptare. Kështu që ju uroj sukses, faleminderit shumë që keni gjithë kohë. Faleminderit edhe juve. Shikuesi është ai që edhe vlerëson si programi, si emisionin. Faleminderit shumë për fjalët tuaja. Pra jemi pikërisht edhe në vendin apo në vendlindjen e televizionit Dasma, ku i përshëndesim edhe kamermant edhe pranarin e televizionit se pikërisht nga Hajvalia janë. Për bisedë, pra, Femi e kemi Gjemal Gërbeshin, një vendas tonin nga Marifsi. Mirë se erdhe në emisionin tonë, Gjemal. Mirë se u gjeta. Dë Gjemojla i na bosë. Po, mirë se u gjeta dhe përshëndetje për ekipin realizues të emisionit. Faleminderit, janë të palas shumë këta djemët, kamermonat. I falenderoj dhe i përshëndes gjithë këta djelmosha që janë të angazhuar dhe vazhdimisht po bojnë punë shumë të suksesshme. Faleminderit për i Zotit Konakut, i cili na ka mundësue këtë takim dhe juve ju uroj punë të mbarë dhe sukses. Faleminderit edhe juve, se na pa juve edhe na s'mujnë me bo gjo. Gjithë herë kemi thonë që po e shpalosmi veprimtarin dhe punën e atyne që kanë punu ma herët, tash po e shpalosmi na. Unë po e shef një libër këtu që e ke boti për Marecin. Apo na spjegon shumë, jo shumë pak, po paka shumë me disa pika shkurta për këtë libër, që e keni bo, je autor ti, po? Po. Hajde të lutem. Është e vërtet, kjo është libri parë, do shta që kam pas mundësin me botuë, për Marefsin, sepse shumë pak ose fare nuk është shkru për atë pjesë. I madhë Marefsi? Jo veç Marefsi, po pjesa Gallapit ka me gjithmonë pas dore në krahazim me vise tjera të Kosovës. Se Gallap? Po tash bashkë këtu me qëllime e përdora këtë fjallë, sepse fjalla Gallap, une e kam hymjen e librit e kam ba për Gallapin, kam hyë dhe kam hullumtue, kam gjithë senet shkrume se cili jemen është ma adekuat për këtë pjesë të malësisë. Gallap, shka do me thonë fjalla Gallap? Fjalla Gollak që përdoret për fatë keqën në pjesën më të madhe të na, ka kuptimin ose është term serb ose slav. Gollo që thuhet i zhveshën ose i shpluar. Mirë po kur mëjnë të realiteti dhe shiquhet teritori i Gallapit nuk përputhet me atë që kanë thonë slavët. Do më thonë, është vend malor, ka pyje, ka barna, kullosa, ka ujtë mjaftushëm, do më thonë, është vend i gjelbrum. Në bazë kësajna, del se ky term është përdor, ose është imponuar nga regjimet e ndryshme slave. Dersa Gallap, kam hasë edhe kam hullumtue në shumë senet shkrume, po edhe prej pleqve të vjetër kam dëgjue. Për shembull, libri Gallapi në përmes historisë të kalume prej një grup autorës që kanë shkru për Gallapin e përmenin se shumë pak nifet kjo pjesë me emrin Gollak, sepse jashtë Gollakut ose jashtë Gallapit ma shumë e kanë përdor fjallën Gallap. Pastaj, ka edhe shkrime tjera që kanë shkruar njerëzit, historianët që janë marrë me këtë punë, për shembull historiani i njoftun Brestovci, thot e ka gjetë në vitin 1866 një memorandum prej një autorit pa njoftun serb, ku shkruan se viset e Llapit edhe të Gollakut, jo po të Gallapit,
Vendi I lopit edhe I galopit përbohet prej 11 fiseve. Do më thonë është dokument I shkruar që përdoret qysh herët emri gallap. Pastaj edhe shumë njerëz tjerë, historian tjerë që janë marrë edhe këtë gallap është prej fjalës gal ose shkurtesa gal I zi. Që kemi në atje që I thuhet mali I zi ose proni I zi që prej kuhet dhe konsiderohet që është burimi I jetesës të banorëve të Marevcit, është qyteti. Është një vend që quhet në lagje qytetit, në lagjen e bullajve, ku është kalaja që mendohet se është më e vjetër se kalaja në Obordës. Aty janë themelet, unë e kam fotografinë që e kam xhirë këtu, në libër edhe kam hulumtuar. Do me thonë, bazë këtyre të dhonave, edhe është edhe një sen karakteristike në një libër ku të botume në Tiranë, që cila shkruan për këngët popullore historike në këngën e Murat Gjakës. Është shumë e qartë të thonën, Murat Gjaka, trimi qartën, pe kërkon katunin natën, kërkon lopin edhe gallopin. Do me thonë edhe në këngë është këndue si gallap e jo gallak. Këto deshta me thonë që ma drejt është me përdor fjallën gallap se sa gallak, për shkak se është fjallë ma adekuat. Janë këto toponime që janë bo, dojnë studime, këto analiza, dojnë. Po na përshkruan pak a shumë, ti shka ke përfshin këtë libër, dihet për Marevcin, për gallapin? Për Marevcin, kam përfshi, jo mundu prej gjitha gjonave ma të vjetra, për shembull, për traditën, për kulturën, për historinë. Marevci, emni Marevc rrjedh simbas emnit Merian. Qyteti Merian, historikisht, ka ekzistuar qysh në kohën e Dardanis, është një vend e Dardanis të lashtë, që në Marevc, në bazë të hulumtimeve shkencore dhe arkeologjike dhe në bazë të mikrotoponimeve që janë plot në për Marevc, s'ka lagje që nuk përdoren ato, kemi gradishta, selishta, kemi kisha, bregu I kishës, e shumë emën të vjetër, epin me kuptu se në Marevc ka ekzistu jeta qysh heret, edhe nuk janë Marevcasit të ardhën qysh e kanë interpretue sidomos regjimet e ndryshme, por në Marevc ka ekzistu jeta qysh në kohënat më të lashta. Qysh e qujtë edhe njerë Marevcin ma herët të Merian. Qyteti Merian është... Marevci e konë qytet si pas... Qyteti Merian është kështjeda e Merionit që ka plot shënime prej studiusve ndërkombëtar, po mendoj studiusve të lashtë që e kanë përmend qysh në kohën e Bizantit, përmendet qyteti Merian, në kohën e mbretnisë. Ta definojmë Marevci përpara u quajt Merian së pas teje. Po, Meriani ka qenë kështjela e Merionit, prej ka është zgjonuar tani Marevci, edhe prej aty të është marrë edhe emri Marevc. Pikrisht të bullajt ajo kështjela. Është në lagja bilethiret gjyteti. Të bullajt, po ka qenë një merë gjyteti, ka njoftë shumica, edhe tash njët si lagja gjytetve. Sa fise kanë për Marevcin konën për shumë, edhe sa shpi? Marevci që kanë thonë pleq ka pas bi 300 shpi, që shkonat e herë shme. Mirë ma vonë ka mujtë me mrit deri në 500 shpi, si mas disa shenime statistikore që i kanë. Hapsin? Hapsin ka 112 kilometra katror, konsiderohet një ndër fshatrat më të mëdha në territorin e komunës Prishtinës me territor. Është katon, po mendoj është fshat kodrinor malor I tipit shpërndam, do me thoni ka shtëpiat e shpërndame, numërohen dikun bi 18 lagje të vogla të mëdha. Sa vjet ke najti këtë unë Marevc ke lindë? Unë kam lindë vitin 1947, kam najtë deri 73, kam shkollu. A ke mujtë me njoftë këtë Marevcit? Jo. Marevci është, si janë njoftë edhe plesht që thonë me mjekër, është një tregim që thonë se janë takuë dy plesht, dy vjetër. Kur janë pyet me zveti prej ka jeti, unë prej Marevcit, po edhe unë prej Marevcit. Shka është shumë karakteristik. Mirë po ma vonë janë njoftë, jo shkolla, jo
Mirë për të shkove të fundit për fatë keq, qa që është... Cilla ma hodhe kun me e modhe, cili fis ma i modhe? Tash, është shumë karakteristike. Ndeshta me hy prej fillimit aty prej Trungut Marevci, prej Merionit, Tori Marevci, që thuhet, Marioni, ose se nem prej Marionit është formu edhe qyteti Merion, nemën të ati personelit që ka qenë. A i thuhet se Marioni ka pas 4 djelë. E ka pas Pacën, Makën, Ahmatajn ose Matin edhe Canën. Këto janë 3 që si mbas fjallëve të vjetër, por edhe si mbas shenimeve, janë këta 4 djelët e Marioni. Që kjo Paca po djetë Pacëllë? Po, etash. Prej Pacës janë të formume që mbojnë bjemnin Pacëllë dhe janë 3 lagje në Marevcë. Lagje e Pacajve, Modri Potokut prej ka është dhe Fehmiu, edhe një lagje tjetër e Gërmivadës. Këta kanë gjithë mbjemnin Pacëllë. Në shatë temin ka Gërmivadë. Me mbjemnin prej Makës, rrjedh mbjemni Makolli. Makollët janë një pjesë, kanë jetue për para edhe jetuajnë edhe tash në Bullaj, lagjen e Bullaj, edhe në lagjen Vakovës, po edhe Gërbesh, i lagja Gërbesh, e ka prej ardhen prej Makës. Dhe me thonë, po mbjemnin e ka marrë në bas lagjës, që ka rrjedh këj emen, është pak ma... Lagja e Vitinjës. Tash, prej djali i tret, ose njeni prej djemëve të Marionit, është Ahmati ose Mati. E këtu janë Vitia, janë Klokoqi, janë Metallët, janë edhe disa lagjet vogla të një janë Halipajt e shka podim, për këta janë prej qëti Trungut të Matit ose të Ahmatit. Dërsa Cani, që konsiderohet edhe njeni prej djelëve të Marionit, janë lagjet Brahajt ose Brahovit, Jasharajt, edhe Simajt. Edhe Gërmivad ka nuk të marës? Po, Gërmivad ka, po janë me mbjemnin Pacëllë. Pacëllë, po. Unë e thash në fillim që 3 lagje janë... Do me thonë, prej këtyne, edhe është shumë karakteristik që këta mbjemna që i ka Marevci, janë të veçanë se kur kush nuk mbanë mbjemen Pacëllë, Makulli, Gërbeshi, për posë këta që janë me prejare prej Marevci. Shumë drejt. A konë dalme tash pak se ka qenë edhe vështërësit, jenë konë edhe për martesa, në Marevci, jenë konë në bjeshkë gjithëherën konë. Sigurisht. I rafshit që ka dhonë qiken, po aja ka morë. Me morë qashtu. Ja morë, ka morë, a më mja dhonë se ka dhonë. Qashtu. A konë problem pak për Odat a i ke përshkru këtu, për shamu dallume pak a shumë disa oda. Po, i kam përshkru e krejt, janë këtu të shenume në odat. Po na i veçon disa pak ma Po kam pas gati gjdo lagje, ka një familje ose 2 që i kam pas odat e dallume. Për shamu në Marevcë, në të Pacajt ka qenë oda Osman Pacëllit, ose familjes Begjet Pacëllit, që është si odë me e njoftë, kohëve të fundi, se ma heret ka pas sigurisht stërgjushit e tyne Kamberi e kuftë e Diune. Në Gërbesh ka qenë oda e Mostafës, që ma i menë edhe unë ato, se jam një piti, oda e Qerimit, oda e Mehmetit e kështu me radhë, gati. Gjdo lagje i ka pas disa oda ma karakteristike që edhe ma të... Plesht? Plesht, kanë qenë plesht dallum ka pas edhe plesnar prej Marevcit. Po, aty përshin. Po, ka pas edhe, po më doj, kur mirësh edhe me aktivitetet tjera e marë, ka pas edhe qysh në kohënat e hershme, janë marë edhe me muzikë që tash po vazhdojnë traditën të atrit, kemi pas njerë që edhe pse në kushtet vështira që kanë jetua, por i kanë kultivue traditat e shqiptarve edhe në atë pjesë të malësisë. E men barazonat për... Po, ato, deshta me thonë që gjitha veglat në fillim, muzikore, thuje se kanë qenë punim dore, i kanë bo vetë, nuk kanë pas mundësi me morë. Spontanesht i kanë njësë. Po, unë i kam fotografu dhe kreti kam të në libër gjitha instrumentet muzikore prej fillimit që ka ku mujtë me gjithë. Pipza Surles thojnë o nisë me ato pi aty në lullave. Lullave, po. Qashtu i kemi ba dhe ne si fëmi. A ka dikush fletës të Marevca, man menti? Për fletë nuk e moj menë si nonën e Rrugovës, nuk kam pas ras me ndjëgjë unë si po, me sigurien marë për barazona ato, po. E kështu? I man menti marhomat me kualë të mirë që i kanë mojtën?
është të vërtet ka pas, e përmena emrin e mërë gjytetit. Unë si fëmije më imen, kur shkojsh me në Bajram të Gjamia, i me gjytetit ka pas një atki, thëshin, edhe vrapoj për gara, për darës, mahram. Ka pas edhe tjerë plot në Maref që kanë majtë kuaj të shalës e thëshin që kanë pas me lojnë. Po qështë e mura emnin Shyt Marefci? Një burë komtar, një advetar. Edhe për Shyt Marefcin e kam një pjesë këtu që ku mujtë me gjecë për arsyrë se të shkrume shumë pak, ato janë senet që i kanë tregu. Shyt Marefci, emni vërtet i ti ka qenë Bislim Makulli. Bislim Makulli. Po, i Vakovcit, i lagjës Vakovc, por e kanë quajtur Shyti tash pseudonimin që e ka marrë, nuk e di saksisht. Ai ka qenë një trim, ka qenë një njeri që ka organizu, ka kundërshtu pushtetin atëherë shumë, ka qëndru në male, ka dhonë, që shme thonë, nuk do të largohna prej vendit tim, për deri në vdekje, ashtu deri edhe ka ndodhë. Ashtu ka ndodhë. Me full për Marefcin, do të shumë ku e gjatë, feme. Mirë, po ju tash... Veç deshte me thonë që unë për librin, masi jam autori këti librit, unë për pospe fëminisht ka ku mujtë me marrë shënime ka pak, po s'kemi qenë shumë të interesumë se i gjithere, por pasi kam fillu e i kam hyrë kësaj punë dikun 4 vjetë kam hullumtue, ku kam gjetë shënime e fotografi dhe jo mundu me i hyrë në këtë liber. E di që nuk është i përsosën, po është me rëndësi që është një bazë që generatat e reja kanë materiale prej shkafit Monisë dhe me përshkrua. Janë konë këto, tash nuk vëzojnë amik historijës edhe traditës. Shamu kanë pas edhe bikat fort që i kanë përlohe. Të një mrizet, a i ke shenu mrizet e këto. Po, kretë të fësene që kanë pas, se që veprimtarit kryesore të eksistencës ose tjetesës në malësit galopit, po konkretisht Marefs ka qenë bujësia, shumë e dopë, për arsye se toka është dijet. Mirë, po veprimtaria kryesore ka qenë blektoria. Adi jënë manë me blektori, jënë kultivuar. Edhe me druj kanë punu mirë. Edhe me druj, po, është e vërtet mjeshtria. Unë e kam cek edhe ato me cilat. Mandej kanë qenë edhe këto punëdorët e femna, ose nanave tona, gjysheve tona, që me ato kanë me kresë. Sepse prej aty të kanë pas landën e parë, do më thonë. Edhe këto gjitha i kam cek, e kam bile 5-6 faqe vetëm për vekun, mënyrën e vekut që kanë përdorë, edhe i kam gjithë. Edhe një fenomeno, në përfshatra në atë ku, thojnë me një ma alë, për shamull, s'kanë pas një partirë që mëndzi që i ka bo, dhe me që ata tirë që i bo aki, gjysa katonit janë martuve. Unë e maj men shumë mirë që baba jem me moshatarët e ti, për shamull, baba jem ka pas tirë që pak ma 3, se kemi qenë pak ma të pasun, një këjsi tjetër i ka pas një lurk, ose një guj, ose një jelek, tjetëri ka pas një par këpuca, kështu që kur është dash me shkuë, si do mos dhonër spari, o dash me i marrë në për gjithë ata dhe me i marrë. Kështu ka qenë jetë. Realiteti e konë. Une thash për Marefcin, tash veç këto, shumica e në shpërngullë në Hajvalia. Po, është e vërtet që jo ka në Hajvalia dhe mundë me thonë se une kam dzirë edhe statistikat këtu, se në basë shënimeve kam një kronologji të genealogjinë e gjitha familjeve të Marefcit në bazë të bjemnave. Edhe i kam shënue, jo mënue prej matë vjetrit e të poshtë edhe ku janë tani familjet. Nuk ka qytet, e gati edhe fshat në Kosovë që nuk ka prej Marefcit. Po ka edhe vene tjera, mos të flasë edhe në shtetet tjera, në Turqi, kam fenomenin atje familjet që i kam shënu, që i kam dhonë familjarë që kanë në Turqi edhe sot jetojnë atje. Edhe thuaj se gjithë ku në përbot ka Marefc. Falemderit shumë për punën që i ke bon. Falemderit edhe për jush. Ti nuk i ke bon këto për materialisht me fitu, po i ke bon me met një arhiv për generatat që vinë me dit për jardin, me dit historie. Kjo ka qenë qëllimi, po. Vash zoti që pse
mos të kthehen atje, po me ndërtu. Sigurisht, është vend atraktiv, është vend me pasuri natyrore që i ka kriju Zoti. Është shumë mirë, po unë të thash fillim që shumë pak i është kushtua asaj pjese, mungesa e rrugës e ka po... Dhja Marev, si qushimet? Dhja Marev që du me tregu. është një fjallë që përdoret, shumë herë u përdoret, tash ma pak, sigurisht. Një fshatar nga Marev që si gjithë, dhiti kanë kultivu ma shumë, që se kanë qenë molet ve vogla edhe ma leta me majtë, sigurisht. E merë disa dhije dhe në mesin e tyne edhe një cjapë shët me veti, me dhije dhe vjen në treg, pazar. Vjen një shërli, thëtë sabra katonarë kjo dhe ja, a i sjape pak ma i dalu, ma i rritë. Thëtë, po nuk është dhije, thëtë po cjapë. A e bre, ti po më ka zë katonarë, thëtë, e spedi une. Thëtë mirë, une po të thamë është cjapë, thëtë, une po du me marë, thëtë mirë, që ka që kushtone, në vonë pazare, ne ka marë, shkon të shpijë. Kure qënë të shpijë, thëtë, zojës vetë, thëtë, e kam bleni dhije, thëtë, edhe, nisit ajo shkon me mirë, kure ishe nuk është dhij. Thëtë, o burë, kjo s'pas ka gji. Thëtë, dhija Marevësit. Edhe kështë mbetet ajo. Faleminderit. Janë këto umore nga kërkojnë falje, për kohën qaqë që sa kemë hapsin, dhe mon në mision për me bisedue, paka shumë diçka bënëm dhe na, ti ke po ma shumë liber, po na paka shumë e shtjelum këtë temë të Marevësit, theme edhe një ere, nëse ki diçka me shtu për këtë grup, apo funksionan, apo popullon në shëshnien kodër të fshatit Hajvali. Gjemën e kësha dhanë fjallën e Jakupit. Jakupit, a? Ma nuk pritan kjo me fjallën. A në nuk ka problem. Po nuk e një. Edhe, hajde Jakup. Po një si unë si fema, si gjithë tjesht njëjtë, si grup Hajvalia, ekziston që për vitet 70, dhe më thonë ka viti 77-8, baze është një për e tyne që ka qenë themelus grupit, ka vazhdu me punë, regullisht, kur nuk ka stagnu, çdo herë është marrë me kultivimin e teksteve, folklorin përgjithësi, duke mos e anashkalu edhe pjesë tjera të Kosovës, jo është me këtu ose më marrë vetëm me pjesën e Gallapit, po edhe me pjesë tjera. Domethënë si grup funksionon kështu me disa ndryshime të vogla për shkak të kohës, dikush ka pas anëtarë më herë që kanë ndrojë të një orë. Si shoqëni kulturë artistike. Si grup, kjo është grupi Hajvalia, grupi folklorit, po. E tash nëse marrëm e kem tash dhe ansamblin Hajvalia, ansambli folklorik e këngëve dhe vallave, ku të bën pjesë edhe Ramizi, Vitia, është drejtori ansamblit, kryetari ansamblit, zbashku me Xhemin, Femen, gjithë atje që po na shkëtu. Kem, domethënë është dikun një numër beg i madh, rreth 200 anëtar, tu i përfshi me valltare, instrumentistë, këngëtarë gjithë. Grup moshave prej, më të them lirësh, prej parashkollor, nëse guxoj me thonë për ka mosha Basagjem është më i vjetri, po me kështë duket më i ri se na, se është ma papuntori. Edhe këto këna lonja këna dhonë dektyrën e caktume. është ka punon, kem marrë pjesë në festivalin ndryshme, kem arrit besa suksese, begit mira. Janë të ri, kanë vullnet, kanë potencial për punë. Kem bashkëpunim të mirë dhe me koreografin, Dilaver Kreziun, që e kem bashkëpunëtor të ansamblit. Dhe ajo është të bo një punë të madhe. Kështu që tash, po thëmë lirisht, jem flugën e punës, jem të angazhuar të gjithë, se si ne kem detyrat të ndame. Të e falendru prapë, po thëmë Ramizin që ne ka mësu për shkak edhe që është i palashëm, edhe që ka përmes televizionit afirmimin e ansamblit të gjithë atje. E donë edhe ka ideje për ata. Po, është do të me dosh për më marë me një... Nuk mundet më marë njëri. Kjo është ajo rreth ansamblit, rrëdiqka. Faleminderit shumë. Tash pas bisedës, Femi dhe Jakup e ju tjerë pjallëm radhën kongës. E besoj që edhe shikus kanë më datë kënaqen me juve.